Përshëndetje njerëz, mirë se erdhët me një video të re. Sot kena me lujt CSGO. Po jo atë CSGO në që jeni mësu jo me lujt, po kena me lujt sot CSGO në logo. Qysh pe shifni, logët mundën mu prish krejt. Që tash kena me shku, jena këtu në Mirage, qysh pe shifni. Logët mujnë mu prish krejt komplet. Për juve që se dini këtë map, mapin kam ja lon në description poshtë, muni marrë me provu edhe ju vetë. Qysh pe shifni, e ka kriju shumë, shumë mirë këtë map. Hupa Po ta shkojmë i shtim do bota Tash keni ma po edhe skillsin tem në CSGO Edhe pse nuk jam i mirë hiç Diçka blejta që se s'më vynë sen Qyre njerëz Jon krejt destructible Do më thonë prishën krejt Kjo është vetëm gjysma e Mirage-it, do më thonë kjo është shorti, atje është me plant bombën. Kjo është eh, apps-i. Oh, nice shot, nice shot. Këtu CT-ja, edhe kitchen. Kojna ta kqyrmi njerëz se qysh po duket kur e, bomba kërset. Veç inshallah s'u myt kë Do na mja dy shë Shpresoj që se bën defuse ky boti Ta kqyrmi se qysh po kërset Bomba Po du me dit që ky kombi bardh këtu njerëz Hajde bum ma shpejt Okej Hajde Qyre njerëz E prisha mapin krejt FPS drop Edhe Bumën kur pe gjuj njerëz Kqyrne tash e shifni Për shembull Bumën kur ta gjuj Këtu me des Qyre mur me hyp tash për me këto Opa, boti atje po gjun, po Si jam mi veshin Dy bota Nice, a p'ju pëlqen njerëz, a p'ju pëlqen? Se tash unë dolëm polic Ta marrë mi pak Deagle-ën njerëz, ta kqyrmi Counter nuk lujmë qysh moti Shumë ka pak Counter shumë ka pak luj Edhe pse e kom qef, është interesant Më pëlqen me lujt me shooting games Amo shumë e ka qëtë Shumë interesant e kam drejt Ku je be o ti? Ku je o ti? Komet njerëz O, ku ka të ra poshtë gati Qyre ky boti që pe prish njerëz Oh. E qita botin poshtë njerëz. Amo, shpresoj që pjo pëlqen njerëz Se është shumë, shumë map i fort Që ra edhe një bot poshtë Se di qysh po bim poshtë Nuk po muj me kuptu Që shumë gjujta U, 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 do me myt boti. E provojna AWP-n, qysh po doket AWP-ja, a pi prish krejt. Kallzomni në komente sa pju pëlqen. Qysh be po myte qaj boti tjetër? Ja priti krejt, shqipe. E një ta shtu, njoni ka ardh afër. Opa! Shkojmë tjetëri. Pa! Opa, myti pasha zotën. Qëre njerëz. Se e myta këtë temin. Okej, më ka rrok bombë qaj. Ta këshyri tash apo mujnë ata me më gjetë. Okej, njëni deki. U me të dek qaj. Hajde, no scope, no scope njerëz. Aaaa S'jom unë snajperist njerëz, nuk jom snajperist, nuk jom. Ma shumë jom i kallashit. Ik be. Qa po më del ti këto, ik. Ik. Ik, ani u mshef ka. Se di njerëz qysh po bin këta që aty. Po po muj me kuptu. Opa. Që që? Opa, e rroga. Opa. Op. Që që? Më ka headshot njerëz. Ai tjetri ka me dek tash. Këshërne. Jo. I kom veç 10%. Një plumb i këtina unë e shkoj. Ra poshtë. Tha shku met. Njerëz, nëse nëse ju pëlqen ky map, ja u lo mapin në description. Shkoni lune, është shumë interesant. Faleminderit krejt që keni kqyr këtë video. Keni video e shkurt, po po besoj që keni po diçka interesant. Ky map është për një me shumë i mirë. Lune me shok, knaqnu, mos harroni me bo subscribe, mos harroni me bo like. E shihmi videon e radhës. Ciao, ciao.